Shikues të Report TV ju përshëndes, unë jam Brunilda Kazani dhe do të jemi bashkë në këtë edicion informativ kundër lajmet më kryesore të ditës. Do të ndiqni. Është hetur shorti për relatorët e dy partive demokratike në Komisionin e Ankimimit dhe Sankcioneve. Për kërkesën e Partisë Demokratike Zyrtare të drejtuar nga Enkelet Alibeaj, do të jetë Antari Kolibele dhe për rithemelimin e Sali Berishës, do të relatoj Ilirian Rusmajli. Mbi 164 fëmijë kanë përfituar nga bonusi i bebes. Kryeministri Edi Rama ka ndarë shifrat ndërsa thotë se përfitimet nga ky bonus kanë nisur që prej vitit 2019. Me një pasuri me vlerë mbi 3 milion euro të ish-ministrit Arben Ahmetaj me disa prona të padeklaruara, është i paqartë burimi i një depozite me vlerë 300.000 euro dhe i një investimi për pallat në masën 20% në Selit me vlerë 310.000 euro. Esat Spahia nga Kuksi është larguar 25 vite më parë dhe tashmë ka arritur të hapë një restorant me kuzhinë italiane në Londër. Ai tregon rrugëtimin e mundimshëm, por të suksesshëm në shtetin ishullor, ku janë të shumtë emigrantët shqiptarë. Rojet bregdetare italiane kanë publikuar një video ku shihen vështirësitë dhe situatat të rrezikshme në një nga varkat me emigrantë të parë në Brigjet e Kalabrisë. Në 24 orët e fundit janë shpëtuar 1200 emigrantë në det. Juventus i Pakistan dhe Di Marian, por me Pogba në pret në shtëpi Sampdoria, në Barcelona kërkon të blindoj vendin e parë në transfertën me Bilbao. Rubrika e librit kësaj jave vjen me 3 tituj të rinj, ndërkohë Fatbarda Zyberi, Irena Luto dhe Iris Canaj kanë tani nga një pjesë dramaturgjike shqiptare të botuar në Drama e Gruas, një libër i realizuar në kuadër të Femme Fest.